Gjendja sot është relativisht e qëndrueshme për 12 raste. Ato janë mirë. Ato vazhdojnë bëjnë eksploracionin e plot me ekzaminimet definitive për diagnozën. Ato nuk kanë probleme të rëndësishme për jetën. Problem si që kemi raportuar vazhdimisht me juve, janë vetëm dy goca, Florie Peci dhe Eriselda Gubere, të cilat kanë nevojë për ndjekje, kujdes, asistencë të vazhdueshme, sepse janë në kontrolin e respiratorit, ato kanë dëmtime të serioze, po i quajmë, por nuk janë pa shpresë, ato janë pa shpresë dhe ne kemi shpresë që ato doja dalin. Ne nuk do nxitohemi, ne do të jemi të matur, ne do të japim atyre çdo lloj ndihme.